Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit edhe Urime. Urime të gjithëve, ne që bëm dritare TV, edhe pse harojmë të festojmë edhe vemi ke lajmi fundit. Për shembull, unë tani isha gjithë qef duke dashur të flas për dritaren, kur vjen një lajmi fundit, i harojmë festën edhe vazhdojmë me punën. Gjithsesi, me sa duket po pastrohet. Po pastrohet politika shqiptare, po pastrohet media nga trash media. Jam e sigur që po vjen cilësoria dhe jam e sigur që ne jemi pjesë e cilësores. Kjo është gjëja që unë veçoj ke dritare e televizion. Që nga momenti kur e nisëm dhe deri në këtë moment ku jemi. Athena, je që nga fillimi, unë edhe të uroj edhe të falenderoj për faktin që je zhvilluar bashkë me dritaren, na e ke zbukuruar dritaren, dritare të ka bërë ty më të përgjegjshme, edhe pse ti je e tillë, por nuk haroj asnjëherë në fakt faktin se si vajza dhe djem të këtij televizioni që e nisën pa e njohur televizionin dhe përgjegjshmërinë e punës, pavarësisht Covidit, pavarësisht pandemisë, si ishin këtu. Duke thënë që ne do vazhdojmë në momentet vështira dhe ajo që më vjen në mend në këtë një vit është që ka qenë një prej viteve më të vështira të jetës tonë përbashkët, një vit në pandemi. Ku sa mbaronte të qenit pozitivi njëri, fillon të pozitivi tjetrit, ku nuk di nga ta kape, nga ta ka filloj, nga momentet që kemi kaluar së bashku. Por, unë them që ja dolem të jemi një vit në treg. Mbas këti njëshi, vinë shumë zero. Është në dorën tënde të dish sa zero do vinë, po si kjo njëshi s'ka për të pasur kur. Si njerëzit e bërthamës e njëshit, ata do janë gjithmonë njerëzit më të rëndësishëm të dritares, të cilët i falenderoj, si kunder falenderoj shumë ata milionat e parë, shikusit e parë të milionave. Shumë milionat e tjerë do vinë, jam e sigur për këtë, jam e sigur sepse e dua televizionin dhe jam e sigur sepse dua që të bëhen të gjithë ata që janë këtu. Nuk kam asnjë qëllim të tregoj kush jam. Unë e di kush jam. Unë dua që ju të njihni kush janë ata që punojnë këtu me ne. Prandaj, këtë do doja të thosha që në fillim, ushtofshi dhe mos harropshin kur si e nisëm, sa e vështirë dhe e bukur që. Ju pak a shumë e përmblodhët me pak fjalë një vit në dritare. Sigurisht pyetja e parë që mua më vjen ndërmend ju bëj është si ndiheni të jeni sot pas një viti? Unë mbaj mend të mbrëmjen e datës 4 shkurt, ku ishit ju dhe Zoti Hila në një emision, emisionin tuaj të parë, emision provë, doni të shikonit se si do ecte, se si do pritej, u prit shumë mirë edhe nga shikuesit dhe më pas vazhduat dhe të nesërmen dhe këshume radhë si sot një vit. 4 shkurti para një viti, jak në këtë vënd ishim, me zi ishin reguluar gjithat isha gati dhe me frik me angë thë matë se si do e dalim. Por, Dritan Hila, një pik referimi në politikën e këtij televizioni dhe një siguri që doja dalim, do e bëjmë, ne doja dalim. Dërsa unë, si jam unë, Athena, do ma tregosh të vërtetën? Jam tërë frikra të rangëthe, tërë... Tregojë, mos ka, unë përstitëm. Për te i frikrave dhe angëtheve, unë gjithmonë e kam thënë se Rudina Gjunga është ai person që çfarë do lloj problemi që të ketë, gjithmonë do t'a gjej zgjidhjen. Çfarë do lloj problematike, ke një mënyrë shumë magjike, mund t'a them që për çdo gjë do t'a gjesh zgjidhjen e duhur. Se besoj vërtet, besoj dhe dua këtë televizion, besoj që vajzat si ty duhet gjenë një rrugë ku të regojnë që vlejnë, që djemë si e nea, që janë atje për balë, dhe qasë nga bëjnë, jam për, më puthani, po më prishi gjakun para 3 ditësh kur bëri që bëri. Edhe Malvinën, dhe Malfina që rria atje me serioze, dhe sile si kur kjo është edicioni BBC-së, sepse i tilë është në fakt, i tilë është edicioni i përgjegjshmërive tona, i frikërave tona, i nevojës tonë për të reguar që vlejmë, dhe kemi nevojë të ndërtojmë një botë që vlenë, për fëmijët tanë, për të ardhmen tonë, dhe për jetën tonë në këtë vend. Prandaj ne jemi dritarja e njerëzve që duan të bëjnë më të mirë këtë botë. Në mos këtë botë, paktën komunën e Parisit, të paktën Tiranën, të paktën Shqiprinë, dhe pastaj Shqiprin kudo ajo është, kudo ka shqiptar. Siç para pak kishim Bledin dhe foli për Shqiprinë e Ukrainës, që unë e njoh mirë se kam qenë në Karakurt. I kam takuar ata njerëz dhe e bëj me gjithë dashurinë dhe vëmendjen që të rikthej njerëzit me cilën kam punuar. Dhe njerëzit e ndjejnë çfarë është e vërtet. Prandaj edhe klikimet në dritare shtohen dhe ata që bëhen ndjekësit tan shtohen. Uroj të shtohemi, uroj të dalim për t'reguar që ka gjithmonë një Shqipëri të mirë
vajzash dhe djem, ku unë e fus veten, sepse unë nuk pranoj që ka mosh, unë ka moshën Atinas, unë ka moshën e Lorenës, unë ka moshën e gjithë shikusëve tan, të cilët janë të pamosh, ata kanë vetëm zemër dhe dashuri për çfarë bën. Përdej të gjitha të mirave dhe kujtimeve të bukura, mund të cilësoni një moment që mund të ketë qenë sfidues ose i vështirë për gjatë këti viti? Po janë pa fund, është nga teknika. Teknika është e vështirë, nuk e një teknika, nuk kam qenë gjithmonë një personazh para kamerave, unë pas kamerave kisha të sigur diku ku punoja. Ndërsa tani duhet jem me frikën çfarë po ndodh atje, çfarë po ndodh atje. Atje ka gjithmonë student, janë student të IT-s, është Enea që a doli të bëhet regjisor operator, sepse këtu është gjithçka digjitale, përballë s'kemi operator. Gjithçka në këtë televizion është digjitale. Ca çuna dhe djem të shkëlqyer bën një punë fantastike duke hedhur në eter. Ne jemi online pa njerëz të tjerë. Kemi vetëm përballë Enea, ndikur ishte Edi, pastaj do të jetë të tjerë, djem dhe vajza të IT-s që po përgatiten aty janë apo është bërxhelos Enea dhe i kanë nxjerr sot. Ja dhe Duarte dhe Dimitrit. Po do jenë shumë, do jenë shumë. Pase do jenë, jemi duke pritur vajzat dhe djem të arkivës të arkivojnë këtë një vit të shkëlqyër që ne kemi bërë. Janë vajzat dhe djem që po trajnohen. Tani kemi Agonin nga Kosova, që ka thënë, a mund të fusë pa Kosovën? Po sigurisht që do fusësh. Kemi Marietën që është duke pritur tani të bëjë një emision vere. Dhe ndërkohë, kur them kemi, do kemi, mos harrojmë ata që jemi, Bërthamën, Lorenën, një yll. Lorena të dua shumë, sepse je bërë, më ke duruar, të kam duruar, ke mësuar. Është vajza e ka qenë në të gjithë të kohë në dritare, dhe tani pa pikën e me shumë përgjegjësi dhe pa emociona, e mund të intervistoj këdo dhe të marrë shumë të e për kritikime se unë, madje. Prandaj i pëlqejnë vajzat që ma kalojnë, edhe djemët që ma kalojnë, se për këtë jemi, nuk jam unë standardi, është të më të kalosh. Të mësosh për me e të marrësh më të mirën. Dhe pastaj po deshe jepen dritare, po deshe kudo. Dritare mërzitet kur unë them kudo që të vesh, po rëndësi ka që ne të prodhojmë njerëz që ta bëjnë më të mirë hapësirën mediatike. Kjo është qëllimi im, jo vetëm dritaren. Pastaj hapshin dritaret e tyre kudo që duan, siç e kanë bërë të tjerë që kanë punuar këtu. Një pjesë ka mësuar, një pjesë nuk e ka dalë. Punë me sikur që çfarëdo dritë kemi ndezur tek ata, diku do ta japin shkëlqimin. Andaj të gjithëve ju uroj me gjithë dashamirësinë të hapin dritaret kudo. Pa dritare s'ka ajër dhe pa mungesë ajri, pse media do të jetë një propagandë. Propaganda s'në shënë asë gjikundi. E vetëm jam mundësi për të bërë, për të zhvilluar, është jemi kritik, të zhvillojmë mendimin kritik. Për këtë janë dritaret, që edhe pos deshe ti, thjena i të përplasët në fityrë, ajri pastër. Po nëse do të veçonit një moment suksesi, një moment lumturie për gjatë këti viti? Se mua më mori pasioni për të treguar prapa të vitë, arrova të thosha vërtet çfarë janë vështirësit, se ne i harrojmë vështirësit, vjen ai momenti që, po ja, kur ti the jam pozitive, e të jam trëmbur, unë isha këtu me ty atë ditë, të nesme ti dole pozitive, unë nuk mua nuk pëndodhi gjë, por ama ndodhi gjithë stafit, të gjithë të sumurën me Covid të nesme, të gjithë fare, dhe ne nuk ishte kush punonte. Por të mos folu kur e ne a bëri aksident edhe në ambyllit transmitimin, se ne pa ne a këthemi në portal pastaj. Dhe pastaj... Pandemija preku jo vetëm vëndin ton të punës ambjetit ton, po kuda? Të gjitha vështirësit që duhet të kalojnë për ditë, për të mos folur me pa përgjegjshmërinë të rinjve erpasere, që kujtojnë që bota është e bukur dhe njerëzit janë për detyrë të jenë të sjellshëm. Dhe vinë dhe mësojnë dhe e lënë punën të nesme, dhe nuk e kuptojnë që gjëja më e rëndësishme nuk është ti jeshi talentuar, po ti jeshi përgjegjshëm. Talenti është diçka që nuk është thunti, nuk është vërtet që është thunti. Talenti është eksperiencë. Dhe ti pa këtë eksperiencë dhe pa përgjegjshmërin për të bërë atër, mos kërko nga bota, ti duhet i apësh botës, ke gjithë energji për t'i dhënë botës, as kush nuk po trajton si sklav, për ti duhet jesh ta kuptosh që po nuk dhe asgjë nuk të marrësh në këmbim. E vetëmja mundësi për të bërë është mbaj efort të vënd, zhvillohu dhe përmirësohu, mos e ndro. Dhe kjo ndodhë jo vetëm me vëndin e punës, kjo ndodhë edhe me vëndin. Njërzit tonë, nuk me ecën mua, këtu do iki, do e ndroj, dhe do vesh ku. Po përpiqu, po ti jep një dorë, po ti bëhe këtë vend, po ti bëjtë pa mundurën, po ti zhvillohu. Kjo është një prej gjërave që mua gjithashtu më lofë, sepse më duhet të investoj në njerës që largohen për të filluar nga e para, për të mos vazhduar pastaj me problemet financiare që janë pa fund, sepse nuk është kaq kollaj. Në një vend si uni është vështirë, është vend i vogël, treg i vogël. Prandaj edhe kam vendosur në fund të këtij viti
të hapem, sa më shumë të hapësh tregun, aq më shumë ka mundësi. Si dhe të drejtohem shikuesve të dritares, që jemi bashkë, kjo është dritare për bashkët, ne do të dalim së bashku. Ajo çka po bëjmë këtë janar, në fundin e vitit të parë, është të hapim dritare drejt të ftuarve të panjohur. Gjithmonë kemi pasur të njohur, këtë vit kemi provuar me njerëz të panjohur, të cilët kanë treguar historinë. Kjo është jeta ime, është emisioni që un kam nisur në dritare. Klikimet kanë qenë të jashtëzakonshme, sepse njerëzit duan të dinë në mënyrë reale jetën e njerëzve të zakonshëm, jetën e njerëzve si ata, dhe duan të gjejnë guximin për të folur. Qose ti guxon dhe flet, dhe ai tjetri që të dëgjon të guxojë dhe të flasë. Prandaj sa më shumë realitete do të kemi në dritare. Këtë do bëjmë në fund në këtë vit. Konsoliduam teknikën, konsoliduam marrëdhënien me njëri tjetrin, që ishte e vështirë. Filluam të punojmë në grup. Jemi të gjithë të ndryshëm, nuk është kollaj, është e vështirë. Por ama konsoliduam një grup të talentuar njerëzish. Që bash tani në vitin e dytë do bëjmë një vit që s'e keni parë ndonjëherë. Do jetë një vit qeshni, po s'e keni idenë çfarë na pret. Edhe unë se kam ide në fakt, po kam vetëm sigurinë që do jetë një vit i jashtëzakonshëm për ne. Që pastaj kur të jemi bashkë duke folur në fund të këtij viti, do mos flasim për vështirësitë, po pyetjet tua të jenë, po këtë si e bëm, po këtë si e dolëm, po këtë si e dolëm. Kështu që ti vetë në këtë vit ke qenë jo vetëm drejtuesja e lajmeve, po ti ke bërë verë me Athinan, ke bërë dritare me doktorin, dhe edhe pse unë duhet të jap role të tjera, ti sikën nga lajmet, se i do lajmet. Kjo është gjëja që bëm, të duam atë që bëj. Është e vërtetë dhe është shumë e rëndësishme sepse thonë që kur bën atë që do e bën sikur nuk e ndjen që jeni në punë, nuk po punon. Si duket si punë. Madje kjo është ja, për shembull tani mbas pak ne do marrim lajme, do shkojmë të festojmë. Edhe ditëlindjen tonë, një vjetorin, edhe ditëlindjen e Manjolës dhe këtë s'po kuptoja, pse kishim lënë tort për Manjolën? Thash në një tort i kemi për bashkët punë dhe qef. Sidomos Manjola e njëri që jeton në dritare. Kështu që vajza dhe djem të dritares, unë ju dua të gjithëve pa asnjë dyshim. Ju dua fort dhe jam e sigurt që bashk do bëjmë të mundur të hapim jo vetëm dritare të jetëson, po të hapim dritare të shumë njerëzve për ta bërë më të jetueshëm këtë vend, sepse ky është thelbi, ta bësh vendin të jetueshëm, sepse ata grabitçarët e lajmeve tona, të cilët duan të bëjnë të jetueshëm jetën e fëmijëve të tyre, asgjë kundi çdo vend, do bëjnë lajm për spakun, lajm për drejtsinë, lajm për kronikën e zezë, nuk do jetë kollaj për askënd që e vjedh të vend. Për atë që e do këtë vend, do jetë gjithmonë më e lehtë. Gjithashtu dhe në mbyllje, duke ditur se sa shumë i do dhe i përkra të rinjt, gratë, vajza dhe të gjitha ata që mendojnë se e kanë një talent dhe duan të na bashkojnë dhe na ndjekin, cili do të ishte mesazhi juaj për ta? Po je i ri, po je me energji të reja, sepse s'ka vetëm mosh, po dhe energji të reja, dhe pse unë e vërteta është ju jeni gjithë të rinj, jeni gjithë të rinj të dalën nga shkolla. Keni dalë gjithë nga shkolla dhe keni dhe keni punuar për herë të parë këtu. Kjo është gjëja që ka qenë pak a shumë si kush që mos keni punuar diku tjetër, sidomos që të dilin emisione, por nëse je i ri dhe do të provosh një mundësi, kjo është mundësia jote më e mirë. Provoje veten dritare se ti se ke iden çfarë vendi të pret. Kështu që ja, afrohu bashkohu me ne. Duke qenë se folëm vetëm për dritaren dhe ju drejtova në rolin e themeluesës dhe drejtueses, për pak sa e mbylla pa duke harruar dhe emisionin Tradita që kthehet në markë. Ju këtë herë ishit në Divjak. Cilin destinacion presim të radhës? Është një vit me shumë destinacione, nuk po i tregoj të gjitha, po këtë vit projektet tona janë mbyllur dhe do të ketë pafund. Por kësaj radhe, Tradita që kthehet në markë dhe emisioni i turizmit nuk do t'i bëjmë vetëm unë, do t'i ndaj me ju. Të gjithë ju do keni pjesën tuaj të Traditës që kthehet në markë, të emisioneve të turizmit, sepse ka ardhur momenti që të mos e marrë unë të gjithë peshën e turizmit, po do t'i ndaj një çik ca vende. Kush do vej në Dibër, kush do vej në Lur, kush do vej në Shkodër, kush do vej kudo ka traditë që kthehet në markë dhe kudo ka Shqipëri të bukur për të treguar. Kështu që uroj të shtohemi më shumë këtë vit dhe kemi nevojë të shtohemi në fakt sepse puna është shtuar edhe ne duhet të shtohemi. Edhe të rigjem komunikimin në një tjetër grup më të madh se sa dritarja që mbushi një vit dhe dritare.net që mbushi dje 6 vjet, se Lorena s'më lë të haroj kur, sepse unë e kam këtë problemin që sa përpojnë që të refokusohem dhe e dua shumë, por Lorena që është kryedaktorja e dritare.net më thotë, këtu filloj e gjitha dhe ma kujton. Në fakt e gjitha filloj në tre shkur, 2016 me dritare.net, tani është dritare TV, dhe rrugës ne do shtohemi duke mos haruar kush jemi qa bëjmë, por sidomos ëndrën, ku duham të shkojmë. Zonja Gjunga, faleminderit që ishit sot me ne në këtë ditë, kaq të veçantë për ju.
Faleminderit që jemi bashkë, Athena.